Prandaj, pse t'ja heqim të drejt? Kjo nuk do të thotë që unë si fost politike kam një lëvërdit modhe, se ma merë mene mu një kontrabanda, që, fal, propaganda që bëhet në për televizione, apo ku do qoftë, nuk është se do le shenjë kjo apo aja, apo partia LGK, apo tjera, këto dytë mojë dhe jenë. Po. Që emigrantët, në një mund ngelli atje, një mund votojë për parti. Këtu nuk e kam unë këtu qëllimin, po unë them që është diçka e drejtë. Nga ana tjetër, që votimi të jetë me lista të hapura, kjo është e drejtë, sepse është vetëm gjë që nuk shkon në asnjë lloj matematike. Këtu hyn me 200 vota në parlament dhe ngelin me 9000 vota, ngelin jashtë parlamentit. Është ta logjike. Pra nuk shprehet vullneti votuesve. Po skenat e përplasjes Komision të Reformës Zgjedhore të Duka. Po mirë pra, unë kam qenë një nga ata që kanë firmosë që tjetë ishpërru vullneti shumicës opozitare, pra tjetë oerti. Po nuk është ngullë kongë e kjo punë, nuk jam fanatik i kësaj, nëse ne arrim që gjemi. Asë për këto nuk arrim të bëjmë bashkë. Po pikrish pra, për ne po themon ne duhet puqme rrëth ideve, jo rrëth personave. Nëse ne arrim atë produktin që ju a thashtë të 4 pika, cilat ne i dyshërëm gjithë të opozitës, atër ne bërëm letë vinë të votim parlament, letë jetë edhe jashtë komisioni, për të shikë për propozim. Këj mund të bërë dhe jashtë komisioni, nëse duhet, parimisht të 4 pika, pas në detaje, ato specialistët i detajojnë dhe i shohen. Po ne jemi gati të votojmë pa tjetër. Po, a lidhë me propozimet e zotit Basha, kene pasu kontakte? Po, kam pas. Sepse ka dhe gjë tjetër, duke i shku për 7 kodi aktual, ato thonë këshu, doni, zdoni, po blokoni, s'po bëjmë për vazhdemi këta kodi. Qa fitojmë ne? Asgjë. S'fitojmë asgjë.